Do kam mysafir zotri Plator Avdiu, autori i raportit që bëhet fjalë për bashkëpunimin e shoqërisë civile me institucionet e sigurisë. Sot pra është lansuar ky raport dhe do flasim më shumë detaje në lidhje me përmbajtjen. Po ashtu do flasim edhe për një temë tjetër të rëndësishme që bëhet fjalë për kulturën, do të jetë Samir Hoxha, drejtori i QRTK-s në Prizren, ku do flasim për një katalog që përmban pra eksponate arkeologjike dhe etnologjike. Unë juftoj të mos i ndroni kanalin, kemi disa materiale interesante për ju të përgatitura. E falenderojmë Aurorën për gjitha këto informacione. Ne do të vazhdojmë me rubrikën udhëtimi, do të vazhdojmë të ju sjellim vende interesante ku mund t'i kalonin pushimet verore. Edhe një i tillë do të vjen në vazhdim. Zadar është qyteti më i vjetër i banuar në Kroaci. Ndodhet në detin Adriatik, në pjesën veriperëndimore të rajonit Ravni Kotari. Zadari shërben si selia e Zadarit dhe rajonit më të gjerë Dalmat të Veriut. Qyteti mbulon 25 km2 me një popullsi prej 75.000 banor, duke bërë atë qytetin e 5 më të madh në vend. Zona e Zadarit të tanishëm gjurmon dëshmitë e saj më të hershme të jetës njerëzore nga fundi i gurit, ndërsa vendbanime të shumta janë datuar që në fillim të neolitit. Para ilerëve, zona ishte banuar nga një popull i lashtë mesdhetar i një kulture para-indo-evropiane. Zadar e përcjell origjinën e saj në shekullin e 4 para Krishtit, duke themeluar si një vendbanim të fiseve ilire të liburianëve, të njohur si Ladër. Pas rënjes së perandorisë romake perëndimore në vitin 476 dhe shkatrimit të Salonës nga avrat dhe kroatët në vitin 614, Zadar u bë kryeqyteti bizantin i Dalmacisë në shekullin e 7. Sot Zadar është një qendër historike e Dalmacisë, qendër kryesore politike, kulturore, komerciale, industriale, edukativo dhe transportuese të Zadarit. Zadar është gjithashtu selia e kryepeshkopit katolik romak të Zadarit. Për shkak të trashëgimisë së saj të pasur, Zadar është sot një nga destinacionet më të njohura turistike kroate, të quajtura qendra argëtuese e Adriatikut nga The Times dhe kryeqyteti i ri i Kroacisë Softov nga Guardian. Në vitin 2016, Zadar u emërua destinacioni më i mirë evropian. Zadar ka një klim të lagësh subtropikale dhe klim mesdhetare, pasi që vetëm një muaj veror ka me pak se 40 mm të reshjeve, duke mos lejuar që ajo të klasifikohet si subtropikale, vetëm e lagësh dhe mesdhetare. Zadar ka dimra të butë të lagsh dhe vera shumë të ngrota. Reshjet mesatare vjetore janë mbi 917 mm. Zadar e fitoi strukturën urbane në kohët romake. Gjatë kohës së Jul Cezarit dhe perandorit August, qyteti u fortifikua dhe u ndërtuan muret e qytetit me kulla dhe porta. Në anën perëndimore të qytetit ishin forca, bazilika dhe tempulli, ndërsa jashtë qytetit ishin amfiteatri dhe varrezat. Ujësjellësi që furnizonte qytetin me ujë është ruajtur pjesërisht. Brenda qytetit të lashtë, një qytet mesjetar u zhvillua me një seri kishash dhe manastirësh që po ndërtonin. Universiteti i parë i Zadarit përmendet me shkrim qysh në vitin 1396 dhe ishte pjesë e një manastiri dominikian. U mbyll në vitin 1807. Zadar ishte së bashku me Splitin dhe Dobrovnikun, një nga qendrat e zhvillimit të letërsisë kroate. Industritë kryesore përfshin turizmin, trafikun, tregtinë detare,
bujqësinë, peshkimin dhe aktivitetet bujqësore të peshkut, industrinë e prodhimit të metaleve dhe inxhinieri mekanike dhe industri jo metalike. Do vazhdojmë me një material tjetër që ka të bëjë me estetikën, rëndësi të veçantë vazhdon të jetë mënyra e dukjes dhe do të mund të mësoni për ushqimet që nënat tona i kanë përdorur për kozmetik. A ju ka ndodhur ndonjëherë që teksa ja keni ngulur syt nënës të mendoni pse fytyra i duket ende kaq spanjolla dhe më e freskët se imja? Sigurisht që pasi pyesim, përgjigjja është universale. Në kohën tonë përdornim gjëra natyrale dhe në fakt është e vërtetë. Sa e sa herë kemi dëgjuar nga to për receta shtëpie që mund t'i përdorim në vend të kremrave të shtrenjtë, por kush do t'i besonte se në fakt funksionojnë vërtet. Nevoja për të dukur bukur bashkë me mungesën e produkteve të kozmetikës që gjejmë sot, bëri që nënat tona të gjenin me çdo kusht zëvendësuesit më të suksesshëm të bukurisë. Ja cilat janë 6 ushqimet që fal nënave sot na ndihmojnë që jo vetëm të mos zbrazim kuletën, por të shohim vërtet rezultate të sigurta. Gjalpi. Ajo është fantastik për të zbutur duart gjatë dimrit. Zëvendësuesi denj i kremrave hidratant. Madje jo vetëm që i mban të buta për një kohë dhe më të gjatë, por i ushqen duke quar kështu në zero shansin e plasaritjes së bezdisshme nga i ftohti. Bira. Birën mund ta quajmë pa frikë multifunksionale dhe produktive në çdo lloj përdorimi të saj. Përveç se tani në verë për një nxirje urgjente është shpëtim, ajo mund të përdoret në vend të shkumës tipike për kaçurelat. Dhe jo, nuk do t'ju ngjisin flakët. E bardha e vezës për fytyrën. E bardha e vezës e rrahur ndihmon në rifreskimin e fytyrës apo si quhet sod lifting, pa patur nevojën e kremrave super të shtrenjtë apo ndërhyrjeve kirurgjikale. E bardha e vezës ka aftësinë të eliminojë rrudhat në pjesën e fytyrës dhe të qafës, duke zbutur dhe çlodhur atë. Sheqeri i shkrirë në vend të dyllit. Nuk ka asnjë ndryshim nga depilimet të zakonshme me dyll që jemi mësuar të bëjmë. Jo, në fakt ka. Pasi sheqeri kushton shumë herë më pak se një vizitë tek estetistja. Dhe rezultati është i njëjtë. Edhe dhimbja po ashtu. Kafe me sheqer në vend të skrabit. Kafeja bashkuar me sheqerin mund të bëjnë fare mirë funksionin e skrabit. Ky miksim ka gjithashtu aftësinë të largojë nga trupi ynë qelizat e vdekura. Përveç kësaj, jemi të mbrojtur mirë nga ndonjë alergji e papritur, pasi kur si dihet. Kamomili. Kamomili pastaj është bekim më vete. Kujt i duhet një solucion për zonën intime nëse përdorim rregullisht kamomilin në pak ujë. Përveç se qetësues, ajo është shumë higjenik. Por përveç kësaj, nëse doni të zverrni flakët, mos e bëni këtë me shampo kolor. Ktheuni përsëri te kamomili, nëna juaj e di më mirë. Jemi
Jemi rikthyer sërish në studio dhe shkoa për bisedën e parë. Tashmë është shtuar edhe një vepër e artit e rëndësishme që ka të bëjë me trashëgiminë tonë kulturore, bëhet fjalë për katalogu me eksponate nga rajoni i Prizrenit. Është një katalog ku qendra rajonale për trashëgimi kulturore në Prizren, pas një angazhimi disa mujor, ka botuar tashmë këtë katalog. Për diskutuar më shumë për përmbajtjen, rëndësinë dhe detajet të tjera, kam të ftuar zotëri Samir Hoxha, drejtori i qendrës rajonale për trashëgimi kulturore. Përshëndetje, mirë se ardhët. Mirë se gjitha, faleminderit. Jemi mirë se ardhur, urime fillimisht për punën që keni bërë. Faleminderit shumë, urime edhe qytetarëve të komunës së Prizrenit, por edhe gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës, sepse eksponatet që gjenden në brenda katalogut janë eksponate që janë gjetur në regionin e Prizrenit, mirë po reprezentojnë vlerat e trashëgimisë arkeologjike të mbar rajonit të Kosovës. Po, bëhet fjalë për një katalog ku me siguri ka marrë kohë dhe punë, angazhim dhe detaje të tjera për të i qitur të gjitha dhe mos gabuar. Nëse keni arritur të gjitha ti për mbledhje apo u ka mbetur edhe diçka për katalogun e dytë? Është vërtet që projektin e fjalë, katalogu me eksponate arkeologjike dhe etnologjike nga rajoni i Prizrenit, ka qenë njëri prej projekteve më interesante, por edhe sfiduese për ne si qendër rajonale për trashëgimi kulturore, në kuadër të planifikimeve tona vjetore dhe në përputhje me strategjinë kombëtare për trashëgimi kulturore, një komponent jashtëzakonisht e rëndësishme i kushtohet edhe promovimit të trashëgimisë kulturore që ka Republika e Kosovës dhe në përputhje me dokumentin e politikave programore të Departamentit të Trashëgimisë Kulturore në Ministrinë e Kulturës, ne jemi përpjekur që të vëmë në dispozicion të gjithë potencialin ton intelektual mrena qendrës rajonale të trashëgimisë kulturore, por duke mos abstrahuar edhe angazhimin e stafit profesional jashtë qendrës rajonale për trashëgimi kulturore dhe në një këshill redaktues të përbërë prej emra të njohur të fushës së trashëgimisë kulturore, veçanërisht nga arkeologjia dhe etnologjia, konsideroj që është arritur që me këtë volum prej 126 faqesh të reprezentohen në mënyrën më të mirë të mundshme disa prej eksponateve të shumta që ka regioni i Prizrenit. Cilat periudha janë përfshi? Regioni i Prizrenit jemi të vetëdijshëm që është njëri prej regioneve më të pasura me trashëgimi kulturore, me trashëgimi arkeologjike, arkitekturore dhe në këtë katalog faktikisht e kemi ndarë në 3 kapitoj apo në 3 pjesë. Në pjesën e parë janë të përfshirë eksponatet arkeologjike të cilat janë gjetur gjatë procesit të gërmimeve arkeologjike që nga vitet e para luftës dhe fatkeqësisht këto eksponate nuk gjenden aktualisht në qytetin e Prizrenit, mirë po janë të shpërndara një pjesë në Muzeun e Republikës Kosovës, një pjesë në Institutin Arkeologjik të Kosovës, por për fatin më të keq disa eksponate janë jashtë Republikës Kosovës fatkeqësisht. Pjesa e dytë e katalogut ka përmbajtje eksponate arkeologjike të cilat janë gjendur në regionin e Prizrenit gjatë gërmimeve arkeologjike nga institucionet kompetente, qoftë gjatë viteve të para luftës, por veçanërisht gërmimeve arkeologjike të cilat kanë qenë të shumta gjatë viteve të pas luftës dhe këto eksponate aktualisht janë të prezantuara edhe në hapësirat e Muzeut Arkeologjik të Prizrenit dhe pjesa tjetër apo pjesa tretë e katalogut ka eksponate etnologjike të cilat janë të reprezentuara kryesisht veshje, oriendi dhe vegla pune, të cilat janë të reprezentuara në Muzeun Etnologjik në kompleksin e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Sa i përket datimit të artefakteve të cilat janë prezente në këtë katalog, datojnë që nga koha e neolitit e deri tek periudha osmane. Do thotë neoliti i hershëm, neoliti i mesëm, neoliti i vonë, pjesa antikiteti i hershëm, i mesëm, i vonë, mesjeta e deri te periudha osmane. Do thotë është një laramani e gjitha gjetjeve, eksponateve arkeologjike dhe kjo tek e fundit e madhështon dhe begaton këtë katalog, por natyrisht e vën në pa dhe në dukje rëndësinë historike që ka qyteti i Prizrenit. Do të ndalëm për arkivimin si keni punët, a kanë qenë të gjitha të ruajtura dhe a ka pasur ndonjë moment që është dashur të hulumtohet më shumë apo të verifikohet edhe një herë?
Në fakt, këto eksponate të cilat janë të prezentuar në këtë katalog, për fatin e mirë, përveç atyre që i përmenda që nuk gjenden në Republikën e Kosovës, në një gjendje mjaft të mirë, institucionet kompetente, në këtë rast Instituti Arkeologjik i Kosovës, gjatë viteve të kaluara, po edhe viteve të pas luftës, përveç procesit të gërmimeve arkeologjike, janë marrë ekskluzivisht edhe me restaurim dhe konservim të eksponateve apo lokaliteteve arkeologjike të cilat janë gjendur, dhe për fatin e mirë, pjesa dërmuese e këtyre eksponateve janë në gjendje mjaft të mirë, mirë po ekspertët e fushës mbeten në të ardhmen që të përkujdesen për to, përveç ekspozimit i kushtohet një rëndësi e veçantë edhe mirëmbajtjes së tyre dhe ruajtjes padyshim. Cila ka qenë sfida gjatë punës këtij katalogu? Tani sfidat gjatë implementimit këtij projektit kanë qenë disa dimensionale. Kanë qenë sfidat më e madhe ka qenë aspekti teknik, sepse duke dashur që sa më shumë të jemi të vëmendshëm për të ndjekur fillimisht kronologjinë e eksponateve të prezentuar në këtë katalog, shpeshherë është dashur të bën edhe konsulta shtesë me profesionistë të fushës, edhe nga jashtë vendi kemi konsultuar arkeolog nga Republika Shqipërisë, por edhe nga Republika Maqedonisë janë disa djemë dhe vajza të reja të cilat fatmirësisht kohën e fundit kanë ngritje mjaft të mirë profesionale në fushën e arkeologjisë dhe tamam në momentin sa ne përfundonim procesin final të punës, dilte diçka e papritur dhe duhet që pas një konsultit shkurtër të bën ndryshime dhe kjo në aspektin teknik personalisht mua më kanë nxjerrë goxha shumë probleme. Ndërkaq sfidë tjetër e cila fatmirësisht falë përkushtimit jashtëzakonisht të madh të bashkëpunëtorëve të cilët kanë qenë të angazhuar në këtë projekt, ka qenë edhe datimi sakt apo periodizimi sakt i eksponateve për të qenë sa më korrekt me lexuesit, me gjithë njerëzit të cilët ju bie në dorë dhe për të lënë sa më pak kritika në aspektin profesional të kësaj çështje. Gjithashtu një vëmendje e posaçme është kushtuar edhe aspektet të dizajnit dhe shtypit sa më të mirë dhe konsideroj që kjo është iniciativa e parë e botimit të një katalogu me eksponate arkeologjike dhe etnologjike dhe ne në të ardhmen kemi edhe disa projekte tjera në të cilat do t'i reprezentojmë trashëgimin arkitekturore që janë qindra monumente në qytetin e Prizrenit, por edhe në rajonin e Prizrenit me një katalog të veçantë, gjithashtu edhe në fushën e etnologjisë jemi duke përfunduar një projekt i cili ka të bëjë me zejet artizanale dhe konsideroj që këto botime do e plotësojmë. Kuj do t'i hyjë në punë më shumë? Kush ka mundësi të konsultoj apo të paktën të ketë një uri të përgjithshme? Konsideroj që ky katalog fillimisht si target ka të gjithë vizitorët dhe turistët të cilët janë të shumët dhe fatmirësisht dita ditës. Në cilat pika do të jetë katalogu i vendosur apo? Në Muzeun Arkeologjik të qytetit të Prizrenit dhe në zyret të qendrës rajonale për trashëgimi kulturore do jetë prezent ky katalog, është i financuar, se harrova të përmend, nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve, është falas do jepet për secilin vizitor dhe qytetar që frekuenton Muzeun Arkeologjik, por edhe qendrën rajonale për trashëgimi kulturore dhe sigurisht falë punës dhe përkushtimit, por edhe emrave të njohur të cilët janë pjesë e këtij katalogu, unë konsideroj që ky katalog do jetë në shërbim edhe të studentëve. Në Prizren është dega për master për menaxhim të trashëgimisë kulturore, sigurisht do jetë edhe një kontribut i vockël për gjeneratat e reja të cilët dëshirojnë që ngritjet e tyre profesionale të kenë në fushën e trashëgimisë. Jemi në fund të bisedës, e thatë edhe ju vetë dhe ju rastësisht jeni shtyrë të bëni këtë katalog që Prizreni njihet për trashëgimi kulturore. Na tregoj sa pari t'i ruani ato çfarë keni apo të paktën t'i rikthani në gjendje të mirë, se ka pasur mjaft kritika sa i përket viteve të fundit të shoqërisë civile dhe pa kënaqësi. Edhe për vendet të zhvilluara, e veçanërisht për vendet cilat janë në tranzicion, ruajtja, mbrojtja e trashëgimisë kulturore vazhdon të mbetet sfidë e përhershme, sepse ajo
ajo ballafaqohet me grupe të interesave të cilët jo çdo herë kanë sensin e dashurisë për të mbrojtur vlerat e rëndësishme kulturore dhe historike që ka qyteti ynë. Megjithatë, ne si institucion vartës e Ministrisë së Kulturës jemi duke bërë çmos që të gjithë potencialin që kemi dhe të gjithë buxhetin që kemi në dispozicion ta adresojmë në mirëmbajtjen, në konservimin, restaurimin, por edhe dokumentimin e të gjitha aseteve të trashëgimisë kulturore. Unë me qenë se u futëm në këtë pjesë, nuk do e lë pa e përmendur edhe 7 projekte të cilat i kemi përfunduar gjatë 3 mujorit të parë të vitit 2017, bëhet fjalë për restaurimin e posës parë të qytetit të Prizrenit, bëhet fjalë pastaj për pastrimin e krojeve të vjetra në qytetin e Prizrenit dhe 5 shtëpi banimi, të cilat janë shtëpi tradicionale të qytetit e Prizrenit, shtëpia familjes Kabashi, familjes Alili, familjes Zhoriç, familjes Preqi, janë disa familje të njohura të cilat kontribuar, përveç kësaj kanë edhe këto shtëpi kanë edhe vlera të jashtëzakonshme arkitekturore dhe tradicionale për qytetin e Prizrenit. Zotri Hoxha, unë besoj që do të takojmë edhe hera tjera për aktivitetet të tjera dhe projekte të tjera. Faleminderit shumë që ishe pjesë e jona, ju dëshiroj punë të mbarë. Faleminderit shumë për ftesën. Të nderuar shikues, si ftoj të mos ndroni kanalin, takohemi pas pak, është koha për një blog të shkurtër marketingu. Në studio të nderuar shikues, ishte një gabim i pranverës teknik, por ne do të vazhdojmë me një material Kids Model, është mbyll tashmë. Bëhet fjalë për një festë ku të gjithë fëmijët të cilët kanë qenë pjesë e Kids Model janë shpërblyer. Detajet e tjera do i mësojmë nga materiali përgatitur nga Vlora. Kids Model është agjencion për fëmijë themeluar nga Fitore Majanci, ku fëmijët promovojnë veshje të kreatorëve të ndryshme përmes fotove apo videove. Kids Model ka gjithsej 43 fëmijë aktiv. Çdo të shtunë, Kids Model realizon foto profesionale për secilin fëmijë, ku promovojnë veshje të ndryshme. Ashtu si çdo të shtunë, ku Kids Model starton me grupe, çdo një orë bën nga 5 fëmijë të grupit dhe secili fëmijë promovon nga 3 palveshje, për secilën veshje selektohen nga 2 foto më të mira të tyre. Të shtunën Kids Model ka bërë edhe organizimin e fundit për këtë vit, duke përmbyllur këtë sezon. Me loja argëtim ashtu si shdinë dhe më të vegjlit, ja ka ndalur për mrekulli që ta përmbyllim këtë vit. Arsyeja e këtij organizimi ka qenë certifikimi i fëmijëve të agjencionit, promovimi i videove që është realizuar për agjencionin, ku pastaj kanë vendosur edhe pushimin vjetor deri me 1 shtator. Gjithë ky organizim është bërë nga vetë drejtoresha e këtij agjencioni, Fitore Majanci, në lokalin Dream Kid. Përveç fotove, fëmijët janë shoqëruar edhe me argëtim gjatë gjithë kohës së fotografimit dhe në fund janë ndarë certifikata për të gjithë fëmijët. Me fillimin e sezonës në shtator të këtij viti, Kids Model do të fillojë me një sfilat ku do të bëjë promovimin e veshjeve të ndryshme.
Do të vazhdojmë edhe me një material tjetër, ka të bëjë me kuriozitete, kur flasim për Kinën, mendimet tona janë të ndryshme, por do të mund të mësoni në vazhdim disa fakte interesante për të. Kina është vendi më i madh në Azi, vendi me popullsinë më të madhe në botë, vendi ku gjenden shumë bukuri perallore, vendi me një kulturë mbi 5000 vjeçare. Kina është vendi ku janë bërë shpikjet e para të shumë mjeteve që përdorim dhe sot. Ai njihet edhe si vendi i çajit, është ekonomia e dytë e botës dhe vendi kryesor i investimeve për kompanitë të mëdha botërore. Por këto nuk janë të vetmet. Kuriozitetet të tjera për Kinën ndoshta nuk i keni dëgjuar më parë. Kina prodhon dhe përdor 60% të qimentos së botës. Linjat hekurudhore të Kinës mund të rrethojnë tokën 2 herë. Çdo vit në Kinë pritën 20 milion pemë për të bërë shkopin ngrënjeje. Është vendi ku rritën gjysma e derave të botës, 475 milion. Në vitin 2012, kinezët konsumuan 52 milion ton mish deri. Kina prodhon 46% të qymyrgurit të gjithë botës. Vetëm një distrikt në Kinë, distrikti Detang, prodhon 8 miliard palë çorape në vit, ose 16 miliard copë. Kina është vendi me popullsinë më të madhe në botë. 1 në 5 persona sot në tokë është kinez. Letra e tualetit është shpikur në Kinë dhe më parë përdorej vetëm nga perandoret. Kinezët shpiken letrën, busullën, printerin dhe barutin. Kinezët shpiken balonat rreth 3000 vjet më parë. Ata përdoreshin për të trembur armikun në luftë dhe Marco Polo tha dikur se balonat mund të parashikonin gjithashtu suksesin e një udhëtimi. Shumë historian besojnë se futbolli u shpik në Kinë rreth vitit 1000 para erës sonë. Ping-pong është një nga lojrat më të famshme në Kinë. Hobi numër 1 në Kinë ka qenë filatelja. Pandat gjigante e kanë origjinën 2-3 milion vite më parë. Sipas filozofisë kineze, universi përbëhet nga 2 forca të kundërta, yin dhe yang. Panda është simboli i kësaj filozofie me kontrastin që ka në bar dhe ze. Kinezët besojnë se natyra paqësore e pandas paraqet faktin se si yin dhe yang sjell paqe dhe harmoni kur është në ekuilibër. Pra, panda është simboli i paqes në Kinë. E bardha dhe jo e zeza është ngjyra që përdoret për funerale në Kinë. Zhang Heng, një astronom kinez, shpiku në vitin 130 instrumentin e parë për monitorimin e tërmeteve. Kjo pajisje mund të zbulonte drejtimin e tërmetit. Kinezët shpiken akulloren duke rrethuar me dëbor një miks qumështi me orez. Thuhet se ishte Marco Polo, ai që e çoi akulloren nga Kina drejt Europës së bashku me makaronat. Ishte kinezi Su Song, i cili ndërtoi orën e parë mekanike në mesin e viteve 1088-1092. Kjo orë mund të tregonte kohën, si dhe konstelacionet. Emri i kryeqytetit të Kinës ka ndryshuar me kalimin e shekujve. Në fillim ishte Yanying me Pasdite dhe Beiping. Peking ose Beijing do të thotë kryeqyteti verior. Pekini është qyteti i dytë për nga madhësia i Kinës pas Shangajit. Në Pekin ndodhet dhe muri i madh kinez, një nga mrekullitë e botës. Në të kaluaren, ekzistonte një zakon për burrat dhe gratë e pasura. Ata rrisnin shumë thonjt si shenjë e gradave apo shtresës së tyre. Ata i bënin thonjt me dekoracione prej ari dhe argjenti për t'i mbrojtur ato nga thyerja. Kina është vendi i çajit. Sipas një legjende të famshme, çaji u zbulua nga perandori kinez Shen Nong në vitin 2737 para Krishtit, kur një gjethe çaji ra në filxhanin e tij me ujë të ngrohtë. Kinezët e konsiderojnë çajin një nevojë për jetën.
Kina është vendlindja e arteve marciale. Në lashtësi, njerëzit e parë luftonin për të mbrojtur veten nga kafshët e egra. Më vonë, njerëzit filluan të stërviteshin fizikisht që të kishin më shumë sukses në lufturat midis vendeve. Në Kinë këto praktika janë përdorur nga gjeneral, ushtar, luftëtar e të tjerë, të cilët përpiqeshin të përmirësonin artin e luftimit dhe filluan të përhapnin njohuritë e tyre. Festa më e rëndësishme në Kinë është festa e vitit të ri kinez, apo festa e pranverës. Gjua kineze flitet nga 92% e popullsisë kineze. Ka të paktën 7 familje të mëdha të gjuhës kineze, përfshirë mandarin, kanantoshin, vu, haka, gan, ciang dhe men. E kuqja simbolizon lumturinë për kinezët dhe përdoret gjërësisht në të gjitha festat dhe eventet e tjera të gëzuara në Kinë, përfshirë ditëlindjet dhe martesat. Në Kinën e lashtë, lotusi shihej si simbol i pastërtisë dhe një lule e shenjtë për budistët dhe taoistët. Bozhurja apo mbretëresha e luleve simbolizon pranverën, krizantema simbolizon jetëgjatësinë dhe narcisi besues se sillte fat të mirë. Të gjithë ata që kapeshin duke nxjerrë sekretin e përpunimit të mëndafshit në Kinën e lashtë dënueshin me vdekje. Kinezët kanë prodhuar mëndafshin që nga viti 3000 para erës sonë. Romakët e njenin Kinën me emrin Serica, që do të thotë toka e mëndafshit. Matematika kineze u zhvillua e pavarur nga ajo greke dhe ka qenë gjithnjë në interesin e matematicianëve dhe historianëve. Fenerët kinez datojnë që në vitin 250 para Krishtit dhe konsiderohen si simboli i jetëgjatësisë. Më parë, fenerët konsideroheshin si simboli pasurisë së familjeve dhe familjet më të pasura kishin fener aq të mëdhenj sa duheshin disa njerëz për t'i vendosur diku. Në dinastin Tang, çdo kush që ishte i arsimuar duhet të përshëndeste dhe të thoshte mirupafshim dikujt tjetër me anën e një vargu poetik të improvizuar në moment. Kanali i madh i Kinës është kanali më i gjatë dhe më i vjetër në botë. Lakuriçi i natës tradicionalisht është konsideruar si një simbol fatësjellës. Bicikleta erdhi në Kinë rreth vitit 1891 nga 2 turistë amerikanë. Bicikleta është tani mënyra kryesore e transportit për miliona kinezë. Krapi është simboli i forcës në Kinë. Figura e peshkut zë një peshk të madhe në kulturën kineze dhe fjala peshk dhe bollek shqiptohen njësoj në kinezisht. Në Kinën e lashtë besohet se pasqyrat mbronin njerëzit nga e keqja. Një person që ishte trembur nga një hije mund të shërojë vetëm duke u parë në pasqyre. Lumi më i gjatë në Kinë është 3494 milje dhe quhet lumi i Yangtze dhe pas tij vjen lumi i verdhë me 2903 milje i gjatë. Kali, i cili mendohet se e ka origjinën nga Azia qendrore, është një kafshë e veçantë në Kinë. Kali konsiderohet si një simbol mashkullor apo yang dhe klasifikohet në elementin e zjarrit. Një person i lindur në vitin e Kalit konsiderohet si një person i pavarur, inteligjent, orator dhe i zoti me paratë. Konkubinazhi është praktikuar pothuajse gjatë gjithë historisë së Kinës, veçanërisht nga të pasurit. Perandorët kinez kishin hareme të mëdha me mbi 100 konkubina. Feniksi është zogu më i rëndësishëm në legjendat kineze dhe përfaqëson fuqinë e gruas dhe perandoreshen. Rosat gjithashtu janë një simbol i rëndësishëm dhe përfaqësojnë lumturinë dhe besnikrinë bashkëshortore. Flamuri kombëtar i Republikës së Kinës është flamuri i kuq me 5 yje. 5 yjet janë të verdh, 4 yje të vegjël që drejtojnë në majet e tyre një yll të madh në qendër, simbolizojnë solidaritetin e madh të popullit. Kina ka kalendarin më të vjetër në botë. Kalendari henore ka origjinën 2600 vjet para Krishtit dhe ka 12 shenja zodiaku. Konsumi i këpurdhave në Kinë daton rreth 3000 vite më parë. Në vitin 1996, Kina prodhoi 600.000 ton kërpudha, duke u renditur e para në botë. Disa aktorë kinezë me famë botërore janë Jackie Chan, Bruce Lee, Jet Li, Zhang Ziyi dhe Lucy Liu. Lojrat olimpike të vitit 2008 në Pekin ishin lojrat më të shtrenjta në histori, në një kohë kur kostoja e lojrave të Athinës në vitin 2004 ishte rreth 15 miliard dollar. Lojrat e Pekinit arritën në 40 miliard dollar.
Cheongsgam është një veshje tradicionale për femra me karakteristika kineze që njihet botërisht, madje edhe nga moda e lartë ndërkombëtare. Shumë vipa të huaj preferojnë këtë veshje kineze. Emri Cheongsgam do të thotë thjesht fustan i gjatë. Kinezët supersticioz tradicionalisht e lidhin domethënien e numrave me shqiptimin e tyre. Numri 4 konsiderohet si ogur i keq, pasi tingëllon në mënyrë të ngjashme me fjalën vdekje. Në disa vende të Kinës numri 4 nuk përdoret si numër telefoni, numër banesash në ashensor apo edhe në vende të tjera. Ndërsa numri 8 është oguri më i mirë, pasi shqiptohet në mënyrë shumë të ngjashme me fjalën fat. Vazhdoni të jeni me Pasdite në Tribune, sikurse që jemi në sezonin e nxehtë të verës, ku Brexiti na shkon në mendje fillimisht, por jemi edhe në sezonin e dasmave. Rëndësi të veçantë përveç vellos i kushtohet edhe buqetës së nusës apo buqetës së luleve. Nga një material i përgatitur nga Blerina, ju do të keni mundësi të kuptoni më shumë për llojet e luleve që përdoren për buqeta të dasmave. Detajet e tjera i mësojmë bashkë. Si do të qofshin lulet, ato janë të bukura, të freskëta dhe me aroma ndjellëse. Buqeta e nusës është një detaj i cili duket se plotëson dhe jep prekjen e fundit pamjes magjike të çdo femre ditën e dasmës së saj. Gjithçka mendohet të jetë në harmoni me ambientin, e jo vetëm dhe lulet luajnë një rol mjaft të rëndësishëm. Nëse kjo verë do të jetë stina e kurorëzimit të dashurisë suaj, ndoshta do të merrni një ide si do duket buqeta juaj. Ne vizituam në kryeqytet Red Flower, njërin nga dyqanët më të vjetra dhe më tradit të luleve, për të sjellë tek ju ngjyrat, trendin dhe dekorin e një buqete me lule për dasmën tuaj. Lule që shkojnë zakonisht, janë zambakët, trëndafili, tash janë sezonale të gladiolët, ndërsa tash është sezona të dasma, që preferohet trëndafili më shumë për këtë sezon, është trëndafili i bardh, shumë se dhe kuq, që ka kërkesa më parë në sezonin të dasma. Zambakë është një lule që kombinohet si për dasma, si për dhurata, është lule më universale. Gladiola po ashtu është një lule në sezonate dhe përdoret për gjitha rastet. Po, tash po parasysh se jem sezon darsma, po preferojna më shumë trëndafilin, është më modele të reja normal. Ermali na tregoi edhe për kërkesat e viteve të fundit, ndërsa shtoi se edhe qytetarët në vendin ton kanë nisur të vedisohen për rëndësinë e luleve veçmas në data e evente të veçanta. Krasim që kanë qenë para luftës, mirë me vedisu, po të më parasysh në vite mu krasu me vendet rajonit, me Tribune ose Macedoninë, jem shumë larg me ta, po mirë jem, nuk jem keq, para luftës për shkak ka pas kërkesa pe anës shqiptare, ka pas kërkesa shumë të vogla për këtë lule, pas luftës kanë filluar mirë. Po jem edhe pjesë e eventeve ndryshme, po jem pjesë vetëm e dekorimit të lule, vetëm e këtij sektorit, po varet edhe kërkesës të klientit me çfarë lloji do më dekorua, sa do më shpenzu për shembull, sa do më duk bukur, do më duk më thjesht, më shpenzu më pak. Po janë çmime të vëllëtshme që mundet me 2 euro gjysmë dekoru një tavolinë të dasmorëve. Se kohët fundit u bën një farë mentaliteti që veç duhet me dhënë 30 euro për një tavolinë dasmore, kërkush nuk po shikon për atë punë. Ndërsa kodet janë të lule, Guardiola për shkakun me 2 euro gjysmë është me dekoru tavolinë dasmore që e ndryshon komplet pamjen e dasmës. Edhe jetë një kujtim i mirë, me 20-30 tavolina me 60 euro ja vlen.
Edhe pse ata e kanë vazhduar me dekada këtë biznes dhe traditë familjare, edhe lulet sipas tij kërkojnë kujdes dhe mirëmbajtje të shtuar. Dyqani rrethbar funksionon shumë nga vite të donë, para arstonë të vitin 1968, 50 vite, funksionon sigurisht, ndërsa vitet e fundit e kemi trashëguar të drejt. Lulen për me mbajtë është shumë vështirë, po flasim për lulet e prera. Lulet e prera është shumë vështirë për me mbajtë, sezon të verës, sepse ka shumë nxehtësi të mëdha dhe vjendet e prishja e ujit, prishja e bishtit nuk e merr ujin lulja dhe vjendet e prishja total. Dhe për mëse ardhe këta e prishje do të për çdo ditë, ka 2-3 ditë më ndru ujin, do të më shkurtu. Është një kujdes shumë i veçantë gjatë sezonit të verës, se ka nxehtësi shumë të madhe, temperatura 40 gradë, ka në shumë nxehtësi. Të marr parasysh se edhe na kemi këto kushtet adekuate, domethënë du me lule pa apet sa apet nxehtësia për bën vetën. Ermali për shikuesit tana demonstroi edhe përgatitjen e një buqete me lule për dasëm. Klienta e ka zgjedhur ngjyrën vjollë ose ngjyrën bardhë. Po të marr parasysh që kohën që do të më rregullu që me kohë dikon 1 orë deri në 2, na e kena përshpejtu disa hapa dhe bëjmë veç dekorin final. Kjo buqetë është me 15 trëndafila, i përmban në 10 trëndafila ngjyrë qumshte dhe 5 trëndafila vjollce. Është në formë trumbullakt, ka 2 lloje buqeta që përdoren për buqetat nuse, forma rrumbullakt dhe forma alshum, formë të varës. Po kjo forma rrumbullakt ta vendoset lule gipsofile rrethit. Ka një dekor shumë bukur. Për buqetet nusur preferohen 3 lloje gjeta, në gjeta spedistra që të vendos tash, është trifrana dhe kostarik. Bërë tash për shies klient. Pjesa e tyllit poshtë qitet me kombinu me vedhë. Kjo është buqeta e pa përfunduar, se do të më shkurtuar deri këtu, po e presun klientin për me ardhë dhe më tregua të më shkurtu buqetën komplet apo do më lë pak më zonë. Buqeta normale nuk se shkurtuar deri këtu. Megjithatë janë disa kritere të cilët duhet të merren në konsiderat për të zgjedhur buqetën tuaj të nusës. Ngjyra dhe stili i fustanit, modeli i flokëve, shijet personale, llojet e luleve dhe ngjyrat e tyre. Por përveç të gjitha këtyre ka edhe diçka tjetër që i përket kuptimit të luleve të buqetës së nusës. Buqeta e nusës me zambak, padyshim që është një lule shumë e dashur nga nusët. Një lule me pamje elegante dhe të ranuar, zambakët mund të jenë në ngjyrë të bardhë, vjollce të theksuar, ose në rozë delikate dhe simbolizojnë bukurinë, pastërtinë dhe fillimin e një jete të re.
Buqeta e nusës me peonie janë ndër lulët më të ranuara dhe më fëmërore, mbi të gjitha për tonalitetet pastel të cilat mund të gjenden dhe mund të kompozonin një buqet elegante dhe perfekte për ditën e dasmës, simbol i martesës, së lumtur dhe dashurisë. Në Kinë kjo lloj lule kishte një vlerë kaq të madhe sa vetëm perandori mund t'i kultivonte. Buqeta e nusës me orkide, perfekte për një buqet forme ujvar. Orkidet janë një lule shumë e dashur nga nusët për stilin origjinal, që ato i falin buqetës fal një pamjeje egzotike. Të bardha, lejla, vjollce, blu, roz, orkidet kanë një pamje skenograke të mrekullueshme. Ato simbolizojnë dashurinë e përjetshme dhe feminilitetin. Buqeta e nusës me trëndafila, të bardhë ose të kuq, shumë të dashura. Trëndafilat padyshim janë zgjedhja më romantike dhe klasike për një buqet nusësh. Me pamje të bukur dhe elegante, trëndafilat janë simboli i dashurisë, por marrin kuptime të ndryshme në bazë të ngjyrës. E bardha pastërti, e kuqja pasion, roza dashuri, e verdha xhelozi. Buqeta e nusëve me lule borë, romantike. Lulet e borës ka një pamje të ëmbël dhe femërore dhe një kuptim të thellë të lidhur me dashurinë. Edhe pse varion nga ngjyra, ato të bardha simbolizojnë dashurinë e sinqertë. Ato blu tregojnë për një dashuri plot pasion, lule borat në nuancat e rozës kuptojnë dedikim. Buqeta e nusës me tulipan, të bukur, plot ngjyra. Tulipanët kanë një kuptim të veçantë. Ato simbolizojnë fuqinë dhe pasurinë. Mund të konsiderohen si një ogur i mirë për çiftin. Buqeta e nusës me lulkuqe, të thjeshta dhe me petale delikate. Lulkuqet janë zgjedhja perfekte për nusët që dëshirojnë të kenë një luk serioz dhe të thjeshtë. Të kuqe, të bardha ose të verdha, ato simbolizojnë ndjenjat si pasioni, drejtësia dhe besnikëria. Buqeta e nusës me lule diell, allegro dhe me ngjyra vezëllitëse si dielli. Lule diellët janë lule me një pamje interesante perfekte për një buqet nusësh me një luk origjinal. Ato simbolizojnë mirësinë, adhurimin e jetës. Buqeta e nusës me margarita. Të thjeshta, margarita nuk përfaqëson një zgjedhje shumë të mirë për buqetën e nusës, mbase sepse natyra e saj është e tillë. Në të vërtetë, nëse e bashkoni me lule të tjera fushe, mund të jetë një ide shumë më mirë, nëse keni organizuar një dasëm në stilin country. Buqeta e nusës me karala. Një zgjedhje origjinale për dasëm, karala të japi një pamje të vendosur buqetës. Një buqet e tillë është perfekte për nuse jo shumë klasike dhe simbolizon ëmbëlsinë, miqësinë dhe besnikërinë. Nga lulet rikthehemi në ambientin e luleve, por nuk do flasim për lulet, po për sigurinë dhe gjithsesi për bashkëpunimin në mes të institucioneve të sigurisë dhe shoqërisë civile. Qendra Kosovare për Studimet e Sigurisë ka lansuar tashmë një udhëzues për bashkëpunimin e shoqërisë civile me institucionet e sigurisë në Kosovë. Për na sjellur më shumë detaje për përmbajtjen dhe rëndësinë që ka dhe gjendja se cila është në terren, kam të ftuar zotëri Plator Avdiu, autor i raportit. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Je mirë se ardhur. Jo rastësisht të thash që bëhet fjalë për një temë interesante, bëhet fjalë për dy ndoshta mund të themi institucione të rëndësishme të vendit. Na thuaj fillimisht për qëllimin e raportit, më pas do flasim për përmbajtjen. Po në fakt një shpjegim ndoshta i shkurtë lidhur me këtë dokument që nuk është dokument i zakonshëm, të cilat zakonisht publikohen nga qendra
Kosovare për studimet të sigurisë, por instituti ynë hulumtuese ka patë nevojshme do thotë që të vendoset në bashkëpunim i mirëfillt ndërmjet organizatave jo qeveritare ose shoqërisë civile në Kosovë me institucionet në vend, veçanërisht me institucionet të sektorit të sigurisë, ku këtë hynë veçanërisht Policia e Kosovës dhe Forca e Sigurisë Kosovës, por nuk përjashton edhe institucionet të tjera të cilat hyjnë në domenën e sigurisë, ku disa prej tyre edhe janë nën kupollën e Ministrisë së Punëve të Brendshme, dhe disa të tjera do thotë se që është inteligjenca është institucion në vete dhe i pavarur duhet jetë ashtu. Megjithatë, Qendra Kosovare për Studimet e Sigurisë ka punu do thotë tashmë që disa muaj për nxjerrjen e këtij udhëzuesi, i cili në fakt sot edhe është publikuar nga ana jonë, dhe për këtë ne kemi zhvilluar konsultime të vazhdueshme me institucionet e sigurisë, me zyrtar të lartë të Policisë Kosovës edhe të Forcës së Sigurisë Kosovës, edhe me ekspertë të ndryshëm vendor dhe ndërkombëtar, do thotë që të shihet se cilat mund të jenë modalitetet më të mira dhe fushat e bashkëpunimit ndërmjet të dyja palëve. Në fakt në Kosovë ekziston një perceptim ndoshta jo edhe shumë i drejtë se cili duhet jetë roli i shoqërisë civile në Kosovë. Fatkeqësisht kjo është shkuptuar ndonjëherë apo nuk e kanë ditur as vetë rolin. Fakt ndoshta për këtë qëllim udhëzuesi edhe e tregon në një farë mënyrë se cili është roli i shoqërisë civile, ndoshta edhe ka pas mungesë informacione ose ndoshta ndonjëherë edhe është keq interpretuar, por ajo që desha të them është që shoqëria civile në Kosovë gjithmonë është kufizuar vetëm te organizatat jo qeveritare, që është një kuptim tepër i ngushtë i shoqërisë civile, për shkak se shoqëria civile do thotë përbën gjithçka që nuk është në një farë mënyrë shtetërore. Do thotë ne po flasim këtu në një emision televiziv ku edhe vetë mediat janë pjesë e shoqërisë civile në krijimin e opinioneve të ndryshme, do thotë në publik. Do thotë ky ka qenë një prej qëllimeve që të qartësohet roli edhe i shoqërisë civile, edhe i institucioneve të sigurisë në vend për vendosjen e një bashkëpunimi. Do të flas ndoshta si ka qenë situata në rajon, si ka qenë situata aktuale në vend për të na treguar ndoshta ku do duhet të intervenohet dhe si do duhet të ishte ky raport. Qendra jonë në fakt ka disa vite që avokon për ngritjen e integritetit në sektorin e sigurisë. Integritetin i ka do thotë disa fusha ku ka për fokus veçanërisht ngritjen e qeverisë së mirë në institucionet e sigurisë. Ajo që kemi pa nga ulëmtimet e mëhershme është se pavarësisht se ekziston një praktikë mirë në Kosovë ku institucionet e sigurisë janë themelu dhe janë zhvillu nga ndërkombëtarët në një farë mënyrë dhe ata kanë ndihmu në zhvillimin e tyre për shkak se gjithçka ka filluar nga zero dhe kjo është ndoshta përparësia e Kosovës në raport me rajone për shkak se nuk e kemi trashëguar do thotë një sistem nga e kaluara ku është dashur do thotë ndoshta të bëhet mund i madh për reformim. Ne ja kemi filluar nga zero dhe ka qenë ndoshta edhe më e lehtë edhe të konsolidohen këto institucione. Megjithatë ne kemi vërejtur që ka ende goxha shumë mangësi në disa fusha. Një prej fushave më të ndihshme që kemi evidentuar edhe në udhëzues dhe ku bëjmë thirrje për bashkëpunim të shoqërisë civile me institucionet e sigurisë është azëm për shembull fusha e menaxhimit të burimeve njerëzore, çështja e rekrutimit, çështja e gradimit në kuadër të sektorit të sigurisë, çështja e shpenzimit të buxhetit mandej, çështjet e sigurimeve jetësore ose shëndetësore të zyrtarëve policore ose të pjesëtarëve të FSK-s. Prokurimi publik sigurisht që është një prej fushave ku jo vetëm institucionet e sigurisë kanë probleme, është pothuajse në të gjitha institucionet, gjithashtu është edhe çështja do thotë parandalimi i konfliktit të interesit, ku do thotë në Kosovë ende nuk është zhvilluar koncepti i punësimit sekondar. Kemi për shembull shumë zyrtar brenda sektorit të sigurisë të cilët bëjnë punë të ndryshme sekondare që mund të bien në konflikt
me punën që e bëjnë për shembull në institucionin e tyre dhe punë sekondare zakonisht nuk paralajmërohen nga zyrtar të tillë. Dhe fusha e tretë, ajo që ndoshta mund t'i forcojë të trija këto fusha, është kontrolli i brendshëm brenda këtyre institucioneve ku si FSK-ja si policia kanë mekanizma të brendshëm, do thotë të cilët mund t'i kontrollojnë ose në mënyrë të mbikëqyren zyrtarët e tyre kur binë ndesh me vepra të ndryshme jo ligjore, por mangësia është që këto institucione të kontrollit të brendshëm ende nuk e kanë fituar, të them ashtu, një farë pavarësie në raport me menaxhmentin, si të policisë këtë rast ose me shefat e tyre në FSK që t'jenë më të fuqishme për ngritjen e integritetit dhe të qeverisjes së mirë në sektorin e sigurisë. Dhe pikërisht këtu kemi pa do të thotë që shoqëria civile mund të jap kontribut për shkak se shumë çfarë mënyra për shembull? Kontributi ndoshta kryesori do të ishte do të thotë spari në mbikëqyrjen e aktiviteteve të ndryshme të dyja institucioneve në do thot për demokratizimin e tyre dhe në anën tjetër kjo mbikëqyrje do të ndikonte edhe në ndoshta që dilet në sipërfaqe dhe të në mënyrë të ngritet kualiteti i qeverisjes së mirë i të dyja institucioneve. Për shembull, kur jemi tek FSK-ja, shumë pak janë shprehje aktivitetit të tyre. Ndoshta puna e tyre është mjaft e madhe apo pse ndodh që shfaqen shumë pak, më pas ka shumë arsye derisa ne kontaktojmë apo diçka ngjajshëm me ta, shkojmë përmes disa njerëz. A duhet të demokratizohen në fakt? Në fakt, një prej ajo që ka quhet në shkencat e sigurisë, reformimi i sektorit të sigurisë, do thotë e prek gjithashtu edhe çështjen si të llogaridhënies, por edhe të transparencës së institucioneve të sektorit të sigurisë. Kjo do thotë tash transparenca është një fushë e gjerë ku do thotë nuk kupton shumë gjëra, mirë po megjithatë puna e të dyja institucioneve duhet të jetë publike. Unë mendoj se puna e policisë së Kosovës është bukur publike dhe qytetarët do të thotë kanë një pasqyrë më të qartë për punën e policisë, për shkak se mund të them këtu që policia e Kosovës është institucioni i sigurisë i cili më shumë të kontaktohet nga qytetarët e Kosovës. Kjo ndoshta edhe për shkak të punës së policisë së Kosovës në fushën e sigurisë publike dhe në mbrojtjen e jetës së qytetarëve, do thotë, pa marrë parasysh të cilave rrethana, ndërsa kur kemi të bëjmë me forcën e sigurisë së Kosovës, çështja është pak më komplekse këtu, për shkak se vetë mandati aktual i FSK-s në një farë mënyrë e bën FSK-n që ndoshta mos të jetë edhe aq afër qytetarit, duke marrë parasysh që është që për momentin fatkeqësisht konsiderohet më shumë si një organizatë e emergjencave civile, e cila do thotë mund të reagojë kryesisht kur i kërkohet për shembull nga institucionet e Kosovës. Do thotë kjo ndoshta e bën FSK-n të jetë më handikepuar, do thotë që mos të dilet në sipërfaqe edhe aktiviteti edhe puna e saj. Megjithatë unë mendoj që FSK-ja edhe në mandatin aktual që e ka është duke bërë një punë të mirë, të them ashtu, në raport me për shembull për shkak se merr pjesë në trajnime të ndryshme, në ushtrime të ndryshme që ftohet kemi shumë të suksesshëm ka shumë pjesëtar të FSK-s të cilët janë të suksesshëm jashtë vendit, do thotë në gara të ndryshme ndërkombëtare, dhe kjo do thotë në farë mënyrë edhe e shtron nevojën që mos të demotivohen pjesëtarët e FSK-s dhe të ketë ndoshta lëvizje përpara drejt transformimit të FSK-s në ushtri. Të ndalim edhe tek cilat janë shtylla ndoshta kryesore që do ta bënin më funksionale këto dy bëhet fjalë për dy institucione kryesore. A ja vetëm demokratizimi dhe ato të cilat i përmendëm, apo do duhet të punohet edhe në të tjerë? Në fakt, institucionet e sigurisë janë bukur institucione të ndjeshme dhe do thotë demokratizimi i dyja institucioneve nuk është proces shumë i lehtë siç mund të jetë ndonjë institucioni të ndonjë fushë tjetër, do thotë kur ndryshimet ndoshta mund të jenë më të lehta ose ndryshimet mund të vërehen më shpejt.
edhe vendet e tjera e aplikojnë këtë rast është që do thotë parashihet involvimi ose përfshirja shumë institucioneve të tjera në mbikëqyrjen e punës së të gjitha të institucioneve të sigurisë. Këtu në rand të parë mund të luajë rol shumë të rëndësishëm Parlamenti i Kosovës, për shkak se është ai ndoshta mbikëqyrësi më i drejt për drejt i punës së sektorit të sigurisë. Më pas vijnë edhe institucionet e tjera, por këtu rol mund të luajë edhe vetë shoqëria civile, për shkak se mund të involvohet në monitorimin e proceseve të ndryshme të rekrutimit. Cili është kontributi i shoqërisë civile që do të mund të japë në këto dy institucione të sigurisë? Qendra Kosovare për Studimet e Sigurisë në fakt është munduar që do thotë edhe përmes anketave të ndryshme që i bën, të cilat besoj që edhe i ka ndihmuar edhe policisë edhe FSK-s, është një prej mënyrave se si i ndihmon institucioneve që të dihet se në çfarë niveli të besueshmërisë zhvillimit është në raport me qytetarët. Ka tashmë do thotë 5 ose 6 vite që KSS-ja e mat perceptimin publik të institucioneve të sigurisë në veçanti, dhe do thotë këto institucione gjithmonë dalin ashtu institucionet më të besueshme në vend. Kjo është ndoshta një prej instrumenteve që e aplikon në këtë rast Qendra Kosovare për Studimet e Sigurisë. Përmenda këtë për shkak se kjo është ndoshta puna jone e cila më së shumti bëhet publike dhe del në sipërfaqe. Sidoqoftë mënyrat, instrumentet e tjera të cilat mendoj se shoqëria civile mund t'i përdor në këtë rast janë hulumtime të ndryshme, janë punëtori të ndryshme të cilat ne vetëm se i organizojmë baza të rregullta edhe me zyrtar të ndryshëm të nivelit të ndryshëm të FSK-s dhe të policisë, dhe sigurisht që në këtë rast do thotë duhet të kultivohet ndoshta një bashkëpunim, do thoya ndoshta i ri ndërmjet edhe shoqërisë civile edhe institucioneve të sigurisë, që të dyja palët mos të kenë ndoshta perceptime të gabuara ndaj apo dhe të dihet do thotë se kush janë shoqëritë civile që mos konsiderohen që vetëm ato që kontribuojnë. Nuk i takon vetëm organizatave jo qeveritare të merren me monitorimin, ose mbikëqyrjen e punëve të këtij sektori. Edhe ne si qytetar na takon. Mundet secili. Jemi edhe në fund të bisedës, Plator. Do doja të di ndoshta konkludimet se cilat kanë dalë nga ky udhëzues dhe mesazhi i saktë cili do të duhet të ishte. Po, në fakt mesazhi i saktë vetëm se e ceka që faktikisht ideja jonë që nga koha kur e kemi nisur udhëzuesin, nga ditë fillestare kur kemi bisedu, ka qenë do thotë që të shfrytëzohen përparësitë që i gëzon edhe shoqëria civile, por edhe institucionet e sigurisë për vendosjen e një bashkëpunimi të mirëfillt. Në fakt, ky udhëzues nuk i shërben vetëm shoqërisë civile, shërben edhe institucioneve të sigurisë, do të thotë për një marrëdhënie reciproke, do thotë të dyja të them ashtu institucioneve, nëse mund ta quaj ashtu. Ndërsa konkludimet janë që do thotë edhe referuar edhe disa vendeve, mos them të rajonit, për shkak se në rajon nuk është se ka ndonjë bashkëpunim shumë të mirë të shoqërisë civile me institucione, veçanërisht në disa prej vendeve fqinje, do thotë nuk është se ka ndonjë pozitë të favorshme të institucioneve të sigurisë me shoqërinë civile, ndoshta edhe për shkak se shoqëria civile ende perceptohet në Ballkan në mënyrë jo të duhur, mirë po referuar e kam fjalën në vendeve më të zhvilluara, është që ka shembuj shumë të mirë se si bashkëpunohet. Një prej formave mund të jetë dhe që mund ta ngrisë edhe integritetin e institucioneve të sigurisë, edhe ta zgjerojë më shumë mbikëqyrjen e këtyre institucioneve nga shoqëria civile, është që duhet të ketë për shembull plane integriteti nga ana e institucioneve tona. Në këtë rraf FSK-ja do thotë vetëm se e ka hartu planin e vetë të integritetit, ku parashet do thotë i ka disa tregues ose indikator se ku do të bën intervenime për sanimin e gjendjes dhe për ngritjen e integritetit. Sigurisht planet e integritetit janë
është një dokument që nuk duhet të ketë më shumë se 20-30 faqe, mirë po duhet të ketë edhe një plan të veprimit për zbatimin e tij. Zakonisht planet e integritetit bëhen prej 2 deri 3 ose 4 vjet ku parashihen masat caktura ku duhet të bëhen disa intervenime. Për këtë shkak duhet të ketë plane integriteti dhe planet veprimit të tëre që do të forconin më shumë integritetin, qeverisin e mirë dhe përmirësimet të ndryshme profesionale që duhet të bëhen nga institucionet. Kjo ndoshta ka qenë një prej konkludimeve më të fuqishme edhe të udhëzuesit, ku në këtë rafsh bëhet thirrje që të ndiqet rruga që e ka marrë Ministria e FSK-s, ku e ka hartuar një plan integriteti, ka evidentuar probleme të brendshme, të cilat ekzistojnë dhe tash pritet të shohim do thotë se cilat do të jenë masat që do t'i merr FSK-ja në raport me si të them ashtu ato maksit që i ka evidentuar me planin e integritetit. Po. Plator, faleminderit shumë për bashkëpunimin edhe për juve, por edhe nga qendra që keni çdo herë me ne. Faleminderit edhe juve për bashkëpunimin. Jemi mirëseardhur çdo herë, do të vazhdojmë tutje me një blog të shkurtër marketingu, kthehemi në pjesën e tretë të pasditës. Vazhdoni të jeni me pasdita, jemi në pjesën e fundit për ditën e sotme dhe është koha të informoni më të rejat e fundit që vijnë nga teknologjia dhe auto. Kishë një statistik të kombinuar prej 340 milion. Të dhënat vijnë nga Prioridate dhe në krye të listës gjendet platforma e mesazheve WhatsApp me 96 milion shkarkime. Në të vërtetë, aplikacionet e zhvilluara nga Facebook zën pjesën më të madhe të shkarkimeve. Së bashku WhatsApp, Instagram, Messenger, Messenger Lite, Facebook dhe Facebook Lite janë shkarkuar plot 276 milion herë. Prodhuesi i telefonave të mençur Xiaomi ka bërë një seri patentash të Nokias në një lëvizje që duket si përgatitore nga kompania kineze për të hyrë në tregjet perëndimore. Ky veprim vjen pas atij të vitit të kaluar kur Xiaomi bleu 1500 patenta të Microsoft. Marrëveshja me Nokian që ka të bëjë edhe me licencat e përdorimit për të dy kompanit, por standardet celulare, vjen në një moment të vështirë për Xiaomin, pasi konsiderohet si yll në rritjet në telefoninë celulare. Shoqëria mbi quajtur edhe Apple i Kinës për shkak të ngjashmërisë së smartphoneve të saj me iPhone, në vitin 2014 arriti në një kohë shumë të shkurtër vendin e tretë në klasifikimin botror të prodhuesve të smartphone, një pozicion që vitet e fundit e ka humbur, por vazhdon të jetë superior ndaj kompanive të tjera kineze, si Huawei, Oppo dhe Lenovo. Duke parë një zgjerim në Evropë dhe SBA, Xiaomi kishte emëruar zëvendëspresidentin Hugo Bara, ish menaxherin e Google, por ikja e tij nga kompania lindore në janar ka ngadalësuar markën në perëndim. Një thashëthemë lëshuar nga Benjamin Gaskin thotë se celulari i ri Apple do të vijë në 4 ngjyra, duke përfshirë një të re të quajtur pasqyrë. Gaskin, që është një zbulues i rregullt i detajeve të pajisjeve të reja të Apple, nuk dha shumë detaje, por publikoi një fotografi të një iPhone me një kasë si pasqyrë. Një diçka të tillë nuk e kemi dëgjuar më parë, por ka kuptim. Kjo pasi me pothuajse çdo lancim të iPhone, Apple sjell një ngjyrë të re interesante, si rasti me iPhone 7, që e solli ngjyrën e re Jet Black, me iPhone 6 roz të ardhë dhe me iPhone 5s që ishte i ardhë.
Kompania HMD Global, pronari brandit Nokia dhe kompania e njohur për prodhim në optikës Zeiss, paralajmëruan arritjen e partneritetit me qëllim të paraqitjes së standardeve të reja në fushën e fotografimit dhe xhirimit të industrisë së telefonave të mençur. Kompanitë thanë se bashkëpunimi është bazuar në përvojën e mëhershme të përbashkët dhe dëshirën e përbashkët për të avancuar kualitetin e xhirimit dhe fotografisë në telefona. Bashkëpunimi ka të bëjë me punën e përbashkët në shumë fusha, duke nisur prej softvereve, shërbimet e deri te kualiteti i ekranit dhe dizajni optik, gjë e cila do të sjellë mundësi të reja të xhirimit dhe fotografimit. Bashkëpunimi i këtyre dy kompanive ka nisur para më shumë se një dekade dhe ka pasur të bëjë me inovacione teknologjike, siç janë telefonat me kamerë multi-megapiksel dhe pajisje të tjera si seria e telefonave Nokia N e deri tek ata me teknologjinë Nokia Preview. Përkushtimi i avancimit të përhershëm të përvojës së xhirimit dhe fotografimeve në telefonat e mençur, paraqet reflektim të vlerave të përbashkëta, përkushtim ndaj kualitetit dhe dëshirës për të avancuar përvojën e përdorimit, thonë të dyja kompanitë. Kreu i kompanisë Tesla Elon Musk përmes Twitterit ka publikuar një fotografi në të cilën shihet modeli i parë serik i modelit 3. Ky sedan elektrik si koncept është prezantuar në prill të vitit të kaluar, ku kompania për këtë model deri më tani ka pranuar mbi 370.000 porosi. Mas më herët kishte njoftuar se me 28 korrekt zyrtarisht, 30 pronar do të bëhen me model 3 të tyre, ndërsa në gusht do të bëhen rreth 100 si dhe në shtator 1500. Kështu dërgesat në model 3 do të arrijnë deri në 20.000 për një muaj, gjë që pritet të ndodhë nga muaji dhjetor. Sa i përket çmimit, modeli bazë në SBA do të kushtojë rreth $35.000, ndërsa duhet të kujtojmë se ky version autonominë do ta ketë të paktën deri në 345 km dhe shpejtësinë nga 0 deri në 100 km/h do të arrijë për 5.6 sekonda. Tesla vazhdimisht është duke përmirësuar sistemin e saj gjysmë autonom, por blerësit do të duhet të paguajnë aq sa do ta shfrytëzojnë. Të nderuar shikues, jemi edhe në pjesën e fundit, fare të fundit. Faqja ndryshe është materiali i cili edhe do ta përmbyll këtë edicion.
Këtu po përfundojmë për sot, takojmë nesër në të njëjtën kohë në të njëjtin ambient. Faleminderit shumë që ishit pjesë e jona, ju përshëndesim, miru pafshim.